Do të duhet shumë të të pres. Do të duhet shumë të të pres. Sa duhet të të pres? Zemra re, pres të vish ti. A do të vish? Do të më telefonosh? Ndihem e ndrydhur me veten, përfytyroj sikur të të përqafoj. Atmosfera asaj kohe kishte qenë tërë ritme buzëqeshje, që zakonisht ti i përcjellje në zemrën time, këtë muaj ta dish. Ka jetë pas kësaj. Do të telefonoj shpirt. Sapo të jem aty. Hë, për hë jem larg. Por të ndjej. E di. Këto vërtisja në mendje ato çaste. Një pikë loti ra, por efektin ai e bëri tek unë. Si qëllim, në zemër, ndoshta metaforë si vëgim. T'i shkruaj një letër, dua të shëtis këto ditë. S'ndjehem mirë. Ah, nuk ma ndjen. Se kam mendjen të vetmin mendim të çastit. Ah, sa bukur Ana Cara. Bravo, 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 bravo.